Ariana Fezullahu është një nga blogerët më të njohura të showbizit shqiptar. Fakti që është pjesë e një prej familjeve më të përfolura në vazhdimësi e bën që ajo të jetë ndër më të përmendurat e më të dashurat në shtypin e rozë. Ditën e djeshme, ajo festoi ditëlindje. Në këtë kohë izolimi, padyshim se më të lehtë e më të bukur këtë ditë e bëjnë mesazhet e shumta që kanë munguar në adresë të saj, e sidomos nga bashkëshorti Ermali dhe vjera e saj Nera. Por pjesa më e bukur është rezervuar për në mbrëmje. Ka qenë Ermali ai që ka surprizuar përmes organizimit të festës në villën e familjes në Brezovic, ku krahas familjes të ftuara kanë qenë edhe shoqët e ngushta të Arianës. Në eventin e dekoruar deri në detaje nga Grand Decor, muzika nuk ka munguar deri në orët e hershme të mëngjesit, teksa të gjithë të ftuarit duke ta kenë shijuar shumë atmosferën e krijuar. Edhe një qen për Arianën.